Dhe një pyetje kam unë, do rikthehemi tek ajo tribuna e Gnatia Vllaznia? Pse, do tribunën? Ça? Jo tribunën, desha pak analizën e ndeshjes të Gnatia Vllaznia. Për atë. Po se jemi këtu vetëm edhe direkt ata. Jo, këtu jemi, nuk po ikim këtu. Po prapë, vetëm këtu. Ajo që më ran në sy, sepse është i trajner serb, ka në Shqipëri, është rasti Ivan Vozdenović, një djalë i shkëlqyer i cili ka është pozicionuar këtu. Kemi ja, këtu ishte Lir Daja, që thot jam i zgjënjur me dy golat identik që psuam, Cara duhet bllokohej nga ne, ashtu si Rapa edhe dhe jep gjithë atë. Por Veselinović është shumë interesant. Bëri përshtypje, është nderë për mua thot që jam këtë ambient futbolli kur vajti në Elbasan. Tashmë uroi dhe ekipin kombëtar, do mbështes kombëtaren shqiptare. Sa në dy ndeshjet e radhës, është nga Serbia. Dhe më bëri përshtypje. Sa kanë grup më bot. Dakor, po dakor. Një mendim ditmar. Mendimi im unë jap nga eksperjenca ime, meqense më përmendë Ivan Kozenović, një shok i imin tek ekipi Skënderbeut dhe një profesionist e vërtet. Shkolla Jugoslave e futbollit është një shkollë jashtëzakonisht shumë e fortë. Dhe mbi gjitha kanë edhe edukatën sportive, nuk jam për përgjësime, unë nuk më duhem përgjësime, të duhet e rasti konkret. Sepse për përgjësime mund të kem shumë gjera. Unë thas për trajirën e Partizanit. E ka thënë që ditën e parë, pavarësisht në gjyrave patriotike, ndihem shumë i privilegjuar që jam trajneri Partizanit. Po pra se, etnia tia është nga Serbia, është këtu thot do mbështes kombëtarët shqiptare të futbollit në dy ndeshjet e ardhshme. Niveli i këtij trajneri është nivele të larta. Nuk ka ardhur kot pa qëllim ke Partizani. Vetë agjencia që e kanë sjell, ta jap informacionin sakt, është një agjenci shumë prestigjioze. Çka ka rrit që është nivele të larta më? Sekonda Klodi tani. Jo më këtu jo më. Do shpërthej diku. Sekond, po prit ta dëgjojmë çka ka fituar. Agjenci prestigjioze e cila ka bashkëpunim qoftë me Katarin, qoftë me nivele të larta të futbollit evropian. Kështu që mendoj që ke ky trajner kam parë diçka pozitive dhe duke qenë që profesor Partizani do të ndërpres pak ky trajner i Kroacisë që e ka nxjerr Kroacin finalet kampionatit të Dalic janë zorën bojën e këtu trajner trajtum si shikoj ka ndryshuar mentalitetin çfarë mentaliteti ka ndryshuar Dalic ka qenë para 15-18 vjetë kemi atë standard profesional na si klube as i stafe as se shkojmë këtë mentalitet që kemi përpara ne depersonalizojmë trajnerin dhe të jetë shumë profesional jam shumë dakord se një trajner do kushte do standardi mirë kushte Partizani ka shumë të mira tashti nuk po flasim a ulesh mirë te makina jote po shtëpisë ke krepa po pse tani kushtet e klubit nuk janë kushtet e mira më po tani punoj shumë mirë. Që është kulturë drejtimi klubi profesor, nuk është çështja ai ka bë dhoma dhe çveshjes me plaga Armani apo si ka. Një minutë, kultura e drejtimit. Problemi, kultura e drejtimit është e tillë që ti ti lësh trajnerin. Kultura e drejtimit vetëm nëpërmjet eksperiencës që ka personi që vjen. Nuk mund të vi kot një mbase ndikon zimon eksperiencë se mbase Kroacia mbase ja ja direkt te ty do vi. Aleksandar Veselinović 11 ndeshje, 5 fitore, 0 humbje, as i humbje, barazim me 6 gol avarazhi 16-8, duro. Kjo është një pikë delikate që unë si një ish futbollist i kombëtarës dhe që kam qenë pjesë dhe tek ajo ndeshje me Serbinë në 2014-ën që kemi luajtur, kam qenë vetë prezant në stadium në Beogradit. Unë mendoj që po ta marrim në krahun tjetër, nëse mund të shkonte një trajner siç jemi ne shqiptarë dhe të trajnoj tani Crvena Zvezdën apo Partizanin e Beogradit, nuk mendoj që do të ishin. A mendon që kemi ne një trajner për drejtuar Crvena Zvezdën? Po sigurisht. Kë? Po kemi pa po përmend si shembull Dajën të kundër me që ishin në ndeshje. Trajner kampion. Kjo tregon që shqiptarët kanë emancipim. Ata akoma ne mund të jemi. Kjo tregon edhe një zemërgjërsia, si të ta quaj unë tani se okay më emancipimin, po ne jena dhe pak inferior, se mund ta quaj kështu. Vujmë çik shenjën e inferioritetit, bëjmë sa gjëra pa. Ja një minutë, Edo. Bëjmë sa gjëra pa projekt. Ne kemi shkollën italiane të treningut to edhe Spanjës. Po pse kjo ishte? Kjo ishte tonë din italisht. Si? Sa trajner tonë din italisht? Sa trajnerët tonë? Po, që kanë shkollën italiane. Sa vjet atë dini italian? Të gjitha licencimet që janë bërë në sistemin e UEFA-s, qoftë nga BE, qoftë nga A, qoftë nga PRO,
Kanë qenë gjithë lektorët italianë. Ora kemi edhe gjithë nga 7 diploma në shtëpinë, mos kemi gjëra se di shkolla. Jo, do mos kalojmë te Italia, po të rrim. Mos na kalojmë se kalojmë nga Serbia te Italia. Ne jemi atë tema Serbi-Shqipëri. Po bëjmë një mikë mikë. Po ta kthejmë në krahun e kundërt, nuk ndodh asnjëherë se nuk po ndodh edhe nuk ka për të ndodhur dhe këtë ta jap të sigurt. Sepse vetë serbët janë nacionalistë, akoma në stadium shfaqin banera kundra Kosovë-Serbi. Kurse tek ne pa projekte fare klube tona, ja ata marojë ose po marojmë po se po ngredorën si basketbol të klavë. Ne skema di, vazhdojmë një mërë se do bëjmë falë të basketbolit klavë, okay. Të vazhdojmë në të futbolit me që kena topi. Shiko, Zulgjer, kemi një me 10 raporti, në ka fërë ma shumë zonë. Ky pa projekt, vazhdojmë pa projekt, do më thonë. Po mos ta bëjmë tani, flasi Klodit për gjigjemi dhe ne. Po mirë, ai ka ide tjetër tani, nuk jemi këtu që të kemi djetë. Zulgjer, edhe ndërhyri me vend, ja ta mbaroj Klodit dhe do pres gjigjet të ndë edo, do më thonë, shkolla që po marim në shkolla shqiptare, ka ishtra njërë taftë, që në qofë se ti je mbështetje, në thashë në fillim, ta arrin dhe ta zbaton gjithë projektin një për një. Pse? Problemi këtu që ndronë për mua të klubet shqiptare, sepse po ta verë mëre dhe sot, nuk mendoj dhe s'kam as gjë personale me këto si trajner, as me Serbin si shte, se si që thejti jemi të emancipuar e gjithë gjërat, por gjërat që ndodhin këtu, janë gjëra ja ti mbërdhim një opinion Claudio. Po ti marrësh më ta mbarosë apo ta lej gjys opinion? Jo, nuk e ke mbaruar. Ata lej për gjys opinion. Po jo mos e lan për gjys, atë ta marr edhe këtë gjys më tjetër. Okej, në rregull. Gjysma tjetër është që klubet janë pa projekt konkret. Po. Kur zgjidhet një trajner, Edin tha e ka sjell agjencia, nuk kam asgjë me agjencinë, agjencisë të menaxhimit i uroj suksese siç vazhdon suksesi. Tek ajo që thash, një trajner i suksesshëm dhe shumë i mirë, unë nuk e di këtë se me ata që janë konsultuar, është një trajner normal që kërkon të hypi në karrierë dhe Partizani mendoj që ka ardhur dhe ka gjetur falas, një emër të madh futbolli shqiptar që kur nuk mendoj që në Serbi do trajnoj Partizan e Beogradit. Ai është falas, ai është më i paguar në Shqipëri. Jo. E ka gjetur falas me idenë që ka hyrë dhe ka thyrë konkurencën e trajnerëve dhe shëmëruar trajneri Partizanit. Më kupton? Sepse kanë qenë trajnerë të tjerë tek Partizani. Klodi, që ta bëjmë pak më ashtu që mos rrim. Klaudio, çfarë mendon për këtë mendim? Shkurt dhe qartë, jam shumë dakord me Klodin nga ana e trajnerit që serb nuk do ta pranonin kurrë një trajner shqiptar, nuk do ta mikpresin kështu si e mikpresim ne lojtarët serb, trajnerët serb etj. Dhe tek rezultatet që t'ja vazhdoj këtë, te ato rezultate që po shikojmë këtu, Partizani me të gjithë trajnerët, në gjithë këto 5 vitet e fundit, se Iliri do ndryshë, kështu ka qenë dhe si futbollist, mbrojtës mes fushor, merr te krau, hyte nga krau, nda ishte i suksesshëm. Po të këto ndeshje të Partizanit, çdo trajner i Partizanit në këto 4-5 vite, o ka përfunduar i pari ose i dyti. Okej, ditë marë. Nikol, ke mendim ju dhe ti? Ja ta marë dhe rrë. Fjallën tjetërit, e mbam fjallën për respekt vetës. Mbarohu në mbajtë. Jemi fjallën ati, se e në përre të e. Okej. Zakonisht, në këto nivele, si që është Partizani, Dinamo, Tirana, Vllaznia, skuadrat cilat kanë marrë gjithmonë trajnera të uaj, kur vinë trajnerët, që të marrë skuadrën, nuk vinë me një telefon që do vishë të bëjsh trajneri Superligës i kësaj skuadrë, por ka një projekt për nda, dhe projekti ka njerëz cilët agjencia punon, vjen e shikon skuadrën, vjen shikon terenet ku stërviten, shikon cilësinë e lojtarëve, merr informacion dhe pastaj vendosin. Këta lloj trajnerësh janë trajnerë cilët kanë dhe bonusin ekonomik, por kanë dhe mbështetjen e agjencisë. Do të thënë që nëse ky trajner nuk ka rezultat, pjesa ekonomike është e erëzuaruar nga pjesa e trajnerit. Profesor, jam dakord me gjithë ato që thotë. Ta çojmë në fund. Tani Partizani ka bërë zgjedhje shumë të mirë, unë mendoj, me këtë trajner. Sepse mbi të gjitha ky trajner ka dhe personalitetin e duhur ke skuadra. Dhe po tregon si madh personaliteti duhur për me mënyrën se si ky e drejton, me mënyrën se si ky organizon stërvitjen. Rezultati i trajnerit do duket në fund të sezonit. Nëse Partizani do kapi objektivin e duhur. Dirot, ja bëj pyetje tani. Ditmar, jo, më fal, vetëm t'ja bëj pyetje. Unë nuk është se do harroj pyetjen, më ja le edhe ditmarit. Okej. Po pyetja është. Pyetja është për Edi. Ku studioi klubi i Partizanit? Në cilën ndeshje apo në cilën kohë të gjatë vajti dhe e pak të trajnerin live në stadion? Një minutë. Ja ta dhe mund. Kush e zgjodhi këtë trajnerin të Partizanit? Drejtori sportiv i Partizanit apo presidenti i Partizanit? Një pyetje te Klodi. Jo, mos ma kthej pyetjen me pyetje, përgjigju pyetjes. Po, është pyetje për këtë pyetje. Po, ti ke shkuar në Gjermani që ke bajtur selitari
i ekipit të Bundesligës. Bielefeld. Ka luajt Bundesligë, Klodura. Kanarut kam par njerëzit, kam marrë informacion, agjensia që t'ka quar. Kështu është atë këtë trajner që ka artur. Nuk ka artur kot. Një sekund mëse, ma bore pytje për e vendose vetë se që ka ndofë në mu. Jo, jo, lidhja nuk është direkt në drejtorit sportiv. Në basë të deklaratës që pati drejtorit sportiv i Partizanit, kishin 5 ema në tavolinë dhe ky ishte me i përshtashmi. Edhe 4 ranga tavolina dhe ngelli një rrimë si për tavolinës. Oke, ajo që më mua më bëri për shtypje, këtë duhet të ngellesha, ishte të deklaratët dhe gjithë se duhet të ikim. Partizanit dhe çdo klubi shqiptar. Oke, mbaroj kjo, mbyllim këtë, shkojmë pak edhe njërë tek tribuna e Gnatjes, sepse Klod Duro kishte diçka për të thënë për ndeshjen dhe për Blaz. Pra Klod i ka për të thënë? Jo, dakord, kishte diçka për të thënë aty. Lirë, si e pe, si e shikon? Ta pikën opinionin. Okej.